nderuar qytetarë, siç e kemi thënë edhe më parë, nesër pritet të organizohet një anti-miting ku të gjithë punonjësit e administratës janë të detyruar të marrin pjesë. Ju lutem të mos bien pre e provokimit të një kryeministri që i do shqiptarët të zihen me njëri tjetrin. Ata janë shqiptarët tonë të mirë, por jo të lirë. Jemi këtu për t'i çliruar edhe ata. Mos bini pre provokimeve. Jemi këtu për një protestë paqësore, për një shtet që nuk të shantazhon me bukën e fëmijëve. Jemi këtu edhe për punonjësit e administratës të detyruar që nesër të mundohen të fshehin fytyrën për të mos dalë në voto. Jemi këtu edhe për ata. Jemi këtu për ta çliruar Shqipërinë nga kryeministër autokrat që i shantazhon njerëzit me bukën e gojës. Shqiptarët janë këtu edhe për ata. Mos bini pre provokimeve. Jemi këtu për një Shqipëri të re. Shqipëri të re. Shqipëri e re. Shqipëri e re. Shqipëri e re. Shqipëri e re. Mos harroni se jemi këtu jo vetëm për dorëheqje. Jemi këtu për të gjithë pushtetarët e korruptuar dhe për gjithë oligarkët që kanë marrë pronat tonë publike. I kërkojmë institucioneve drejtësisë. Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Askush nuk e beson se Belinda Balluku ka vjedhur Bajdi Ramën. Askush nuk e beson se Erion Veliaj ka vjedhur Bajdi Ramën. Askush nuk e beson se Arbena Vetaj ka vjedhur Bajdi Ramën. Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Duam hetim! Dhe në fund, një shprehje që e kemi thënë shumë shpesh. Shqipëria, malet, deti dhe hapësira e saj nuk janë pronë e 5 oligarkëve, 5 pronar mediash, por e shqiptarëve. Shqipëria e shqiptarëve, jo e oligarkëve. Shqipëria e shqiptarëve, jo e oligarkëve. Për të gjithë të njerëz që duke vjedhur shqiptarët janë pasuruar dhe ndihen të paprekshëm, i bëjmë thirrje institucioneve të drejtësisë. Duam drejtësi për të gjithë. Duam hetim deri në fund. Duam konfiskim të gjithë pronave publike të vjedhura. Ju gjatjeta protestues të nderuar të këtij kombi.